Tha broken heart me një. Po lelet mendojnë që jena broken. Po bash kjo është loja. Se njerëz kanë qef me lujt, me i përdor tjertë. I don't like that. I don't like either. Se, So, oj, zot, a je mirë ti? Disi. Pse mos më thuj që ki fill me? Jo. Ai normal. Unë nuk e di pse një sa nuk e shkuptu, se unë kom thonë, më pëlqen. Po njerëz kanë menu që ti Jo me dashu, no. Se unë e këtë konë kom najtë unë gacë mu, kushtrim, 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 kushtrim. Ku mundet me lind dashuria, pa zotin sa Për me tri 3 javë. javë. E ndryshe është Edi e dorë që sa ta kanë çdo sekond bashkë. Ajo është Edhe në nuk rregull. kushtrim i kena najtë çdo sekond Po, bashkë. unë për shembull për vetë, unë kam thënë edhe Edit. Unë në fillim jam kanë skeptik për marrëdhënien e tij me Dolçës. Me Dolçën. Po ja kam thënë në sy, s'është që shkoj marrnaj diçka, nuk e kam problem unë. A ki cigare të zezë? Jo, Të zezë a s'ki? Lëndrimi ka. Pa dhe ati kanë me qështatë. Jo, po shkoj pi marrë fëmijën. A këtë ja? Që si, të bartë. Do të me i rujt këtë javë se. E di. Klodi ama i cigare. Thuj të thasht po ta ja, veç të vete ata aman. Mirë se s'ma jep. Vllai madha, mund është me e qitë kongën Lukas Graham 7 Years? Të lutem. Please. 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 Ta sy, ta sy. A unë i kam a? Po. A me a dhonë? Jepja, jepja. Po, harrova krejt. Zdi se ka herë po i maj unë, ka herë po ma naj. Rent! No. Mos rej! Po, ah. Ma s'ja preki ati. Veç i maj, u zdi ka herë i ma naj, ka herë, unë seriozisht e kam. Dje i ka majt aj, dhe i sa mi ka dhonë. Ma, Veç çak mak s'kam. Qysh unë nive për si to... Vezma, please, të s'muj. Hajde shket, jo. Klasa. Jo. Në raportin mendoj që ajo, unë i thash Benita se ti e ki bo të njëjtën lojë me dy djem të njëjtën kohë. Jo, ka dalë, nuk është ashtu. Mirë është. Ajo lojë më unë s'ka basë, Po unë e di që ti i ki pëlqy Benitës. Unë si pas me e ka veç lojë. Okej, mendimi jam. O, Kqyre që nështë më kanë qef, po që unë i pëlqej jo, s'ka shans. I pëlqen. No, sa me të pëlqye unë, ti nuk rrin me i tjetër, a kupton? I pëlqen ti, po ti e ma Ato po. edhe ja ki qitë. Jo, sa jo. Nëse ti ja kështë jap hapësinën, unë besoj që ajo sot i shkon me ty. It's okay. Unë nuk më intereson thjesht, unë kam dasht me zbulu me qitë këtë gjë vetëm për me e pa se si do që tjetë e ka shfrytzu, s'mund është me thonë që jo, këtë situatë trekanqë. Jo, ajo nuk tha që ka shfrytzu për ty, ajo tha që Klodi është shumë ma i pjekën se Toni. Edhe i ka shumë disa limite ma shumë se të tjerët. I thash arsyeja, a mundet tash i pas dikon jashtë, ose a mundet mos t'i pëlqy ti, jo si çik, po me pas, Pak ma... jo. I bro, rahat. Bro, unë e çka të flas, 99% mundeni me i ditë. 1% ju. E ruaj atë përqindje. Nuk e di, këshër. Unë e mendoj që ka shfrytzu situatën. S'është Benita që aq shumë për mi shfrytzu situatën, që aq e djallëzume. Nuk është çështje djallëzimi, se kjo është lojë tek e fundja, nuk është që jena tu fol për tradhti, dashni, martesa, gjana, come on, like. Ama kur kom vetë për Tonin ma shumë, ka thonë për Tonin. Po pra? Kush të pëlqen ma shumë? Klodi. Këto, unë këto nuk e kuptoj. Kqyr, nëse ty, unë jam shumë i kënaqur edhe i kam thonë, bile me Londrimin e kam bisedu herën e parë para 6 ditësh më duket, që i kam thonë, sipas meje ajo ka me fillu lojën në këtë aspekt. Sepse nëse ti ke pëlqy, tash ti te unë, ti mundesh me thonë të pëlqej unë, po ti nuk em njeh. Ti me Tonin ke nej çdo ditë shumë. Ti mu nuk em ke njoft. Tash si mundem me të pëlqy edhe unë edhe ai? Edhe jemi shumë ndryshe. Unë e Toni jena dy bota të ndryshme në çdo aspekt, më vjen shumë keq. Është fakt. Se kam xhelozi. Po, kur gjo kundër atij, se unë i kam thënë, bile i ditë i kam thënë atij, mos po të vjen mërzia din që unë e luaj me ta. Kaq. Se si do që tjetë për mu, ka fillu si raport shoqënor, seriozisht. Jo me ujë, jo i gjan, jo aty. Kam, ja, jam rritë në Itali, unë ka që me lujt me ujë, me i qikë, do me thonë që unë po du me bo lidhje me ta, kupton? Se me janë nisë kështu, hajde drejt, që ta që, që ma bete që janë këta. No, me ty kam ne i kam furë, s'kam ba lujnë asnjë me ta, po çka tash, po më pëlqen edhe ti. Se nëse kanë qef njerëz me interpretu gjanat si që konvenon, është i gjan. Po ti premi, e s'ke pas afërmitet fizik. Për jetën teme nuk din kur gjo. Ti më ke pa vetëm këtu të lujt. Jo, aja kish bo një muhabet me kushtrimin, edhe më tha, inshallah nuk më thët kushtrimi që më pëlqen bash në qëtë moment që më zgjedhën më konë me Tonin. Unë e di sigur që kushtrimi E ka përmend edhe kushtrimin. Dhe me ka, ajo ka thonë inshallah nuk thot kushtrimi më pëlqen edhe mu. Ose pas ka thonë kushtrimi ma vonë ka me të kallëzu diçka. Po, zot, po apo e shet që atë a i bjen shfrytëzim këtë situatë. Come on. Ti nëse të pëlqen një djalë, ti as nuk mërzitesh çka ka me të thënë tjetri. Këta po du me të thonë unë. E unë i kallëzova që kushtrimi ka mund me shfrytëzu mas mirë situatën me mu, edhe se ka bo. Pse unë e vlerësoj kushtrimin sot hala? Unë e kushtrimin... Është se ka ai ka mund me shfrytëzu situatën, ku të thotë bro, dikush në prime më pëlqen. Ai ka mund me shfrytëzu situatën. Ka mund me vazhdu lojën teme, nëse mendon që u kon lojë. Kështu unë shumë qartë, sa, unë e besoj që ajo, se tash nuk e di ku e ka menja ajo, a menon që më pëlqen mua, ajo, ato janë punë sajnë, apo për deri sa ti rrin me ideal, ke afërmitet e gjithë shka, e unë nuk e kam asë një lloj reagimi, edhe kjo të ban me kuptu. Unë e kam pas si shoqe, shoh si shoqe. A më ti po më pak ma i mërzitën? Sot, ma i prekën. Filloj si loj, masa ne bona sfidën e kapitenit edhe kam. Sa i natën vjen. Po dhe se kështu unë e pajsha, se unë pa ta fol edhe me Benitën, që atër kur bëj shumë hajgara, A unë e di që Benita nuk Para dite rreke me Tonën, mas dite rreke me Klodin. Unë e di 1 milion% që Benita nuk është tip i Klodit. Nuk është tipi i femnës që Klodi mundet mu dashuru. Po, kur gjatë keqe, e din. Jo, mërë është Jo, jo, unë s'kam kur gjë kundër Benitës, Ajo është shumë vajzë e mirë. Është e mirë, po, shpirtin e mirë, është e bukur, i ka krejt mirë. Po, për ata unë, ata i kam pas, ai shpirtin e mirë, kështu a din ma dukt, se di, si shoqe. Se është e kam fillu, po ndoshta janë interpretu gjanat keq nga ana e saj, nuk e di, po për deri sa ti je tan ditën me Tonin, s'besoj që ke interpretu gjan keq. Po mos shkon e percep, po të thonë Klodi, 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 të fol me secilin, Klodi, Klodi, Klodi. Se mu kur më kanë pyet atë pëlqen Benita, kam dhënë përgjigjen vetë. Shumë të preme edhe sakt. S'munesh me shku me një, me lujt, e me prit që tjetri ndoshta dhe ai diçka. S'funksionon ashtu. Se nga ona tjetër, për shembull, Toni, me, ai po shpreh pëlqen me të vërtet, po i rrinë, po i nga mrapa gjithkona, po kupton. Jo, Toni, mendoj që Toni e pëlqen. Mhm. Unë, me, po unë ta them, unë me kanë në vend Toni, të një vetën, kisha një vetën keq. Pse? Bro, tash ti, nëse ajo rrin tan ditën me ta, e në të njëjtën kohë flet për mua, Pa i po. a kupton? Unë nuk besoj që qëndrojnë dy gjanat. Mund të jem edhe gabim në këtë pjesë unë. Jo, është çështja veç edhe në momentin që e pranon. Që adin pi pëlqen, tani manen ai I don't mind, është shumë në rregull ajo pjesë, seriozisht. Loja është tek e fundja dhe kjo nuk është që ka të bajnë me fitoren e Bigut për mua, din. Se cili ban çka don, të mren. Thjesht unë kam bezdi, nëse unë të afrohem si shok, e kemi raport shoqënor me ma shfrytëzu. Për lojën që do me bën ti. Kjo nuk më pëlqen. Jo, nuk mendoj që Benita a tip që mundet me shfrytëzu në situatë për Benita, jo, ti shkon Alba, në ashta kësha thonë e ka e shfrytëzon. Benita nuk besoj që ka shfrytëzu. Amo, për që ka pas realisht pëlqim për të dytë, ka pas. Së di. Unë ala se besoj. Më vjen keq. Ama edhe për që është për flit, për shembull për treshe, apo edhe si një trekëndsh. Come Ajo on, ka tepër. pas Për flit, pëlqim apo për të kupton? dytë. Po, pra, po, Është nëse... për flit që u konë një Unë po trekëndsh. kuptoj, po si mundesh me përfol atë gja, kur ti fat... Me mu nuk ke pas diçka. Mhm. Tash ti nuk mundesh me thonë që fakti që luj me ujë ose që luj me fjalë kështu ka herë është... Po, Come on. Mos e lënë shumë më në vendin. se kam jetë më kohë murrej me kërkën.